Për shëndetje shikues të nderuar të emisionit në Kosovë Show. Sot jemi dalë në qytetin e bukur të Klinës për të shijuar këtu rrezet e diellit, këtë atmosferë pranverore në këtë rrugën me kaldrem që është ajo nga kaldremit po më shkon osisha, ma ke qit qyrkun me i kra. Edhe, a për shetë sa interesant, të kënu këtë kongën me qifteli, a jo këpër shënë qifteli? E, qifteli, qifteli. Përshëndetje. Përshëndetje. Ajni lodh? Mirë dita. Si je? Si je, ajni mirë. Mirë si je gjitha, si ne, ajni mirë, ajni lodh? Si për kalene? Mirë. Qësh është Klina mirë? Shumë mirë. Shumë mirë. Jam interesun për një instrument tonin popullor, pra një qifteli dhe sharki. Dhe, kjo, sa është kjo? Qëto nuk mujme talo. Qëto e kam për vepi. Qysh për vesë? A i shetë qyfteliet? I shetë qyfteliet, po që to nuk mu i metalon. Po tjera. Kom tjera që dërë. Po i mu bu belqet që kja, allo? Po që kja, po është diqka shumë e mirë. A i po t'i ngloj ka bukur. Edo është e... Po që se mluta. Mirë, okej, sharkin? Bashku pja që lorë, bashka do që mbyr muhe. Edo këto s'mu i metalon. Kom tjera që dërë, mu i metalon. Po qëfar tjera? Që? Që e kom tjetër për shamë. Po jo mu bu belqet që kja. Ja për veti e kam unë. Qa ka këmër ti për veti? A ti a e dalë me bon biznes, a e dalë me? Po qa me po, ku nuk ka punë, po do të miro sharkis me ukur. A po a? Që shushta e thonja, ku s'ki që ka banë bjeri fyllit? Po, ti pi bjen sharkis. Që do të ti punëve sharki, ja? Po. Dimi ro. Ani hajtë të ndërgjej prapë t'ja një zonin, me si po thunë kaka e mirë, hajtë t'ja një zonin sa në sharki e. Kjo është kolegi, jam e gjerë që do me më ka pak. Të dimi mirë dhe i me shukë shumë. Ne, se ty s'paske shumë një paske, miro. Pasioni muzikës në vetë. Po, po, më ka pak. A, dhe ti muzikant, ha? Po, po. E paske qihre në muzikant. A, pe e merë që të njim pak. Që, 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 a, për që t'as përshetve që thash unë e përdua? A, ja, që to, që to nuk e shes e që to po. E këto u bomara kë me marë. A, kjo bomara, ha? E, valoj, ta ku marë. Oshte amë në diqka. Që kja? Hajde t'ja ndike që njim pak? Unë t'a dhëmë basën. Në po t'i mbëj ka bukë. Gjishtë ati lumë, si të dhujnë. Përme po t'i këllë ka bukur edhe, shko ka të shkojsh. O binde. Binda. Shko ka të shkojsh, në gjatë të li farë instrumente, instrumente juj, instrumente juj në popullor, të aknosh. Veshin, përpër veshë të aknosh edhe zemrën. Më falë, emrin. Bashkim Boti. Bashkim Boti. Unë jam Halit Berisha. Halit Berisha. Mirë shumë, bashkim ti punën në këtë trafik është jetë. Po, po që... Ti merësh me këtë punë. Me këtë biznis që të nga. Që shpo jetë? Mirë. Për pas kësaj, pas që edhe muzikën? Muzikën ma shumë. Kërësisht me vegla populora? Po, po. Sharki, qëtë li? Sharki, qëtë li, sen, pëll... Po, po, po. Edhe shmi një ta? Po, po. Universal është. Universal. Universal. Sa më mirë. E, kështu a i punën vetë? Jo, jo. Pa, i punën e jo? Po, po, nuk, për para dhe dvogla, kështu për si vjerën tjere, kështu mas të luftë me një herë, ama jo, jo. Pse? A zi vetë, e këmë qitë, e këmë një anë, është se mirë, është kanë mirë me pas punu me të, edhe tashë zakonisht burbe qartë, kur vinë dypin asë, dypin asë, po zi. E sa e ka që mirë një qëtë li? Po e më vore tashë, që kja mira, është 150 euro. 150 euro? Është në Sa apo duket, apo duket spec kja, qka? Se, të teori kjo speca. Me vaj, me vaj për një herë. Instrument mirë. Po. Instrument i mirë, javdim. Mirë shumë, a kësha mujtë me ngu një kongë për juve? Po. Po kam dëshirë. I'm
Kong shumë prekse, për prindit, sholla kemi e gjatë, edhe dim të respektojmë. Përndit shumë, a kisha pas qef me një dhe Kong? Sa dush, kur kemi të anditë në qërë. Unë e Jusha Bashkangjit, me pak, me koni Kong që di, që e di të eksim një Jusha Bashkangjit. A e të këshurim nëse janë nështë aja qëllarin ato që e di, s'pe di? Thank you.
kong me magnune, kam përdajshoni. O, for për luhem një kong me magnune, kam përdajshoni. Na lungë goja. Goja dhe ty, por po shkoj ka zonë. Që kena bo një grupë mirë, që ku së ndëruar, që kene nevoj për ndarësma, Shahira matë mirë, që ku gjani. Unë me këta dë, unë e që shtu një maj ka pak dhe kongë qaj di. Shumë mirë, shumë mirë. Kështu që mirë për është ka? Ja, mirë, mirë. Do e ati mirë, shumë. Për fund, qka? Do thot mjë thirëma për ndarësma ju shkëni, po? Po, pa problem. Pa problem. Me i qëpim solid. Pa, si krejt grupet dhe dhona që. Ate, publik e jona e dashu, është interesant që folklori jona, qa që është i mbjellë në zemra të jona, so që që folklori në trafik, folklori në komun, folklori në rrugë, folklori në market, dhe thot, ku të shkojsh folklori në këna zemra? Këna ka mojë gjallë në zdo ku, zdo sfi. Ashtë të vërtet, këna ka mojë gjallë. Ishte knatësi, biseda me ju, intervjisa me juve, ne e me ju, është interesant me një kjës këtë vogël, me ba muzikë, me sharkime që të dikë. Sukses, u pasu njërë herë, që shmet më është kësaj që të lije? Po ta la një bërgës. A je sigur? Po po. Për një me? Ty me ndoj që ta kësaj, që ta kësaj ma? Ska për bërgës. Ollë ku. Po kry. Ane që që të lije publik të doshër e fitova. Që po biznesën, du? Kjo biznesmen të pone, ka gjama biznesmen. Ti në kjo ma shumë një e burë. Atër, miru pasu, punë marë. Miru pasu, miru meqi, punë marë. E, ta zhe që edhe më mund më mësu miran që të qifteli, e, mua ka loqë.